Iată, di gjendë pak ta ulëm dhe kjo të ulëm ti është fare kundër peticionit. Jam plotësisht kundër. Plotësisht kundër që nga fakti që kemi një grup personash që quajnë veten intelektualin të shoqërisë. Dhe ja fillojmë dhe t'i analizojmë. Më faqe. Pati jo, ka thonë jemi studiues intelektual dhe i kërkojnë medias të citojnë produktin shkencor për cilën flitet në tavolinat mediatike, që jam shumë dakord. Dhe unë bëj një pyetje, o zotri, na jepni juve produktin shkencor që ju keni. Mirë. Dhe hajde të flasim për intelektualizmin dhe tallavan intelektual, se ne kemi tallava intelektuale dhe sharlatan intelektual. Ata kërkojnë filtra. Jo, më falni, edhe unë kërkoj filtra si studiues që kam punuar, kam investuar, kam sakrifikuar, kërkoj eja të vendosin drejtësi, se fundja fundit, reflektimi mediatik, reflektimi i diskutimeve që ne kemi, fakti që këto tallava, si thua, diskutime, sigurisht edhe ato që kishim përpara se ne të vinim, ecin në tregun shoqëror, do të thotë që ne kemi probleme arsimit. Nëse ne kemi një arsim cilësor, do kishte edhe një treg tjetër të formës së diskutimeve. Po kjo është e lidhur me peticionin. Po pikërisht, jam shumë dakord. Por problemi është se sa i bie që ta me një nismë ta shkatrojmë sepse kemi këtë gjë tjetër. Shumë gjërat këshia, shumë gjërat këshia vijnë nga të vërtetat që ngrihen. Padyshim. Unë nuk i kam dëgjuar këta intelektual të ngrenë njerëzërin për mungesën e fondeve të kërkimit shkencor.